Një ditë pas vendimit të gjykatës që ktheu vëmendjen e mediave ndërkombëtare në Itali, vendi është ende në pritje të asaj që do të jetë ardhmja e Berlusconit dhe e qeverisë Leta. Në procesin për shitblerjen e të drejtave televizive për Mediaset, gjykatësit kanë konfirmuar vendimin për 4 vjet burg, por kanë kërkuar edhe një herë rishikimin e periudhës që do të mbajë Berlusconin larg posteve publike. I emocionuar dhe i prerë, ish kryeministri ka komentuar vendimin me anë të një videomesazhi. In cambio dell'impegno che ho profuso nel corso. Në këmbim të punës si me 20 vjeçare në favor të vendit tim, duke mbërritur tashmë në fund të jetës si me aktive, marrë si shpërblim akuza dhe një vendim të bazuar në hiç, që më heqë edhe lirin personale si edhe të drejtat politike. Berlusconi nuk ka përmendur fare mbështetjen për qeverinë, e cila do të vihet më njëherë në provë në momentin e votimit për heqjen e postit të senatorit për ish kryeministrin.